pse është më vështirë ti bësh njerëzit për të qeshur se sa për të qarë? Sepse është bërë më e vështirë ti bësh qeshur sepse ata qajnë për ditë. Vuajtjet që njerëzit kanë çdo ditë në jetën e tyre ja kanë mbuluar atë vendin që ata qeshin, edhe kur i thua qesh pak thon çfarë është kjo. Por kur qeshin pastaj mendoj që ata nuk dinë të ndalojnë. A ka qenë ndonjëherë vetja dikujt tjetër, ai që ti do të doje të ishe? Gjatë kohës më të madhe, po, në disa momentet më të mëdhaja të pjesëve që unë kam luajtur, po, por ka ndalë, pa tjetër, në momentalisht ka ndalë, nuk është prapë vetja ime dhe jam mirë që është vetja ime. A është heshtja gjithashtu një mënyrë për të shprehur? Nuk është gjithmonë, në fakt heshtja është mënyra më e mirë për të shprehur në duke parë kë ke përballë. Varet vlerëso kë ke përballë dhe zgjidh ti do të heshësh apo do të flasësh. Por në qoftë se hesht, patjetër që ke thënë dhe diçka. Kush je ti tani? Kush jam unë? Unë jam Mjerimi. Milord, kam diçka për t'ju thënë. Milord, ju jeni në maj, mirë fort. Ju keni në dorë fuqinë dhe begatinë, të gjitha gëzimet e jetës. Për ju, shkëlqen gjithë një dielli. Keni një autoritet të pakufizuar, një lumturi të papjestuar. Edhe i harroni gjithë njerëzit e tjerë. Ashtu qoftë. Por në ju ka diçka. Milord, kam ardhur t'ju jap një lajm. Raca njerëzore ekziston. Unë jam gjitur këtu nga fundria. Milord, ju jeni fisnik edhe pasanik. Kjo është një gjë e rrezikshme. Ju përfitoni nga errësira që ju mbulon. Por keni mendjen. Keni mendjen sepse ka në botë një forcë të madhe. Agimi. Agimi është i pathyeshëm. Ai do të vijë. Ai po vjen. Ai sjell me vete rrëkera drite të pamposhtur. E kush do ta ndaloj këtë hobi që ta vërtit diellin i qell? Dielli është drejtësia. Ju jeni privilegji. Ruajuni. I Zoti vërtet i shtëpis, do të vijë së shpeti dhe do të trokas në shtëpi. Kush e pjell privilegjin? Rasti. E ç'pjell privilegji? Shpërdorimin. As rasti, as shpërdorimi nuk janë të qëndrueshme. Ato i përket edhe i pret një ardhme e zezë. Kam ardhur t'ju paralajmëroj. Kam ardhur të demaskoj lumturinë tuaj. Ajo është frut i mjerimit të të tjerëve. Ju keni gjithçka sepse të tjerët nuk kanë asgjë. E kuptoni këtë apo jo? Kam ardhur këtu përpara jush parë të Anglisë, të çel gjyqin e madh të popullit, të këtij sovrani që është i torturuar, të këtij gjykatësi që është i dënuar. Raca njerëzore është një gojë, ndërsa unë jam klithma e saj. Edhe ju do të më dëgjoni. Më rëndonë krahërore që dua të them. Nga t'ja filloj, as vetë unë nuk e di. Në detin e pafund të vuajtjeve njerëzore, kam mbledhur pjesë argumentet kryesore të akuzës time. Ju duhet të më dëgjoni, milord. Unë kam parë gjithçka. Kam provuar gjithçka, vuajtja nuk është një fjalë kot. Zotrin Fatlum, vuajtja është skamja, unë jam rritur në skamje. Është të ftohtët, unë jam dridhur nga të ftohtët, është uria, pra unë kam shijuar urinë, jam poshtrimet, unë i kam provuar poshtrimet, janë të ftohtët, unë kam vuajtur dhe kam hequr sëmundjet, është turpi. Unë e kam pirë kupën e turpit me fund.
O, ju zotër të jetës, a e shini se që bëni ju? A e shini se që jeni ju? Jo, jo, nuk shini. Aset meshme është kjo. Një natë tufani në moshtë njom, i braktisur, i jetim, fili vetëm, unë hyra në atë erësirë që ju e quan e shëqëri. Edhe para një gjë që pash, që ligji, në formën e një trekëmshi, e dyta që pasuria juaj, në formën e një gruaje që kishë vdekur nga të ftohtët edhe nga uria, e treta që e ardhmja, në formën e një foshnje që mund të vdiste, edhe e katërta që uria, që mirësia, pasta e vërteta, drejtësia, në formën e një endacaku që kishte për mik vetëm një ujk. Atëher ju talenim me mjerimin. Pushoni partë anglisë, pushoni! Gjukatës, dëgjoni mbrojtjen, ju lutëm, kini mëshirë. Mëshirë për kë? Mëshirë për ju. Mëshirë për vetën tuaj. Ju lutem pra, mos qeshni, vërini gishtin kokës. Ju nuk jeni të këshinj, jeni njerës si gjithë njerësit, asë më të mirë, asë më të këshinj. Ju e pandeni vetën përëndipër, po të se mure shqit nesër. Do të ashinit natyren tuaj të përdiqme, të dridhe nga ethet. Jemi të gjithë njësoj. Unë u drejtojmë njerëzve të ndershëm, shpresoj se ka këtu. U drejtojmë njerëzve me mëndjet lartë, shpresoj se ka shumë këtu. U drejtojmë shpirtrave e fisnik, shpresoj se ka plot këtu. Ju jeni etër, jeni binj, jeni edhe vëlezër, do me thënë jeni njerëz me ndjenja. Një mbret më shiti, një varfanjak më strehoj, kush më gjymtoj? Një monark, kush më shëroj dhe më ushqeu, një lypës që vdiste edhe vuante nga uria. Shë vërtet, unë jam me disa tyre që rojnë të gëzuar, por me shpirt jam me ata që vuajnë, unë jam nga kampi i të mdhenjve, por mbetem në kampin e të veqirve. Sa keq është rregulluar kjo shoqëri, por, do të vi një dit, kur ajo do të bëhet me të vërtet njerëzore. Donald Sheo në Tempora, me një monolog të Gwynplaine nga Victor Hugo, 1869, për të kuptuar sa pak a ndryshuar kohët. Donald, e ende po presim shoqërin bëhet njerëzore. Të falenderoj me zemrën që ishe në Tempora. Faleminderit shumë. Këto janë kohët që jetojmë. Tempora, humor e smart-të në ardhshme, sërish në Ora News. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.